Welcome back. Happy Friday and happy Vlogmas Day 15. Wow, sot nuk më dosh me po, po s'di që am gjet. Kështë që po kom qef mi pas të gjitha ditit, për me ditë se që kemi po, edhe pse as gjë nuk kom që me po, po të shojmë si të tjavojmë edhe këtë fit. Na! Ja, ku po fillojmë edhe sot këtë video. O, da, ma, na, qështut edhe shiko se si është vranët sot. Nuk ka ra asgjë jashtë, por është me vranëdësira. Claudia, që shi thënë, shiko se sa vranët është jashtë. Kështu që po fillojmë adventet, unë sot nuk pata mi anis. Po, dej, 15. Ajde edhe qokoladën dej 15. Oh. Ku është 15? Apo e shenë e dikon? Ja, ku është dej 15? Me qirin? Si candle? Osi... Ma? Nuk pe di ndështë në disa shfare që shikan qitë. Ja ku jemi edhe ja ku është qëkullada ime. Të betohem se nuk kam pas me fillu sot përshka se jam pak ma keq. Po më vazhdojnë edhe pëse po e marë antibiotikun lodhja. Dhe kështë që kapira ime lodhja kom dhimbje shpine. Dhe mom, që ta vetëm pak. Edhe nuk pa ta me që ta vendosa që tu përshka këse i kisha pasën dritarën. E kom pasë dritarën hopër edhe që shtëtu. Kam qëtu që jam dollë. Edhe po du mi palu. Mi palu qëtu që shtëtu. Ndo shta. Qështët... Në gjithë më përduna njerë për i gjuj. E pastaj. Po i kaloj. Po i vendos. Në fiuk. Oh. Jam i lodhën. Jam shumë i lodhën. Edhe... Shtët. Të shuajem se... Qa do të bëjmë, qa do të bëjmë tjetër qka... Qito, do isha me largu, për sëri kom thonë edhe një herë, do isha me largu, po s'po ti... A me largu, apo jo, së di 15, në kam bitë edhe 16, 17, 3, 4, 5, 6, 8, 8, 9, 10, dhe i të Christmas. Edhe nga kam i të ndukët e të gjithë 6 dit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 11, 26, 27, 28, 29, 30, 31 1 edhe 11 dit kështot. Po thua e se 15 dit, 16 dit, 17 dirë në fund. E shuaj. E shojëm. Sa kryva hyrjen. Shkak se prita me bo që të tek bredhe. Për shkak se nuk pi bëj shumë. Tani jëm vetëm për momentin në dhom. Edhe e kemi shu që të greja lic. Edhe po du me dhez. Edhe që të drita shkam se prom nuk i kom dhez. Edhe që të qështo. I dheza edhe. Nuk e di a mi dhez drita të jashtit. A me provu. Kështët. Dhesha mi një tregu i kemi bli. Edhe nuk po di a me bli një got. Me kaprolla edhe me bredat. Zi. Edhe kam bli që para për sonte. Po shumë, nive në pëlqin këtu shumë, i hajmë në këto.
Edhe, që shtu e voli fata. Edhe, shtu, edhe shtu në pëtë shumë shumë. Edhe shtu të mira. E di që po delë mrapsht kamera, ma. Nuk po mi kur që përpara me të regu. Oh. Unë nuk po di, që po ma qesin që to mrapsht. Që po ma qesin që to mrapsht, ma. Unë duna me larku që to. Qërë që kanë qitë për këndi e me vendos për shtot ko akuma kësi dhe i kanë zbrit edhe që shtot që shtot nuk e të jam e ble mu të qka tjetër a jo Ako me blisë, po di, a mi blisë që tu... O, oh, tu aty të regoj që tashti, sa nuk janë djanë olivlov, se qa kanë maru dje me këtu, këtu, edhe... Që tashti të regoj, sa është, sa jëmë vetëm. Shiko, dje olivlov, për sëri ka maru këtu, shko se baba dimini se ka maru, Santa Claus, fantastike shumë e bukur, star, përshka kësa edhe e ka emrin, star, zhëmë bukur, Shiko, që ta e ka bu mirë, shumë, me e ka virë, që shtë, amëshe, së sa bukur, sa fantastike e ka bu, që shtë, me këto konopat, që to e ka, në të drejtë që ka bu, i ka, shiko, së sa bukur, edhe, që to, dhe më thona, është i vogël 5 vjetë, edhe po i ngjyros këto, Unë e duna që shtët për e bëj, që shtët për e bëj, që shtët për e bëj, edhe du mi a bu një foto për mi mbajtën më mend edhe më shumë. Që shtët, si këse sa të bukra, tiririt, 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 tiririt. Për sëri edhe sonte, nuk po ndihem mirë, dhe më thonë nga mbastitja, më kanë rukë edhe si ether, dhe vetëm po jam për me flajt, kështu që hundë më kam shil, edhe po, flajta më pakës, përsëri kam si ethe dhe akoma nuk po mujtë që dy herë, tri po marë për mu rrugë këto me heken, edhe pëse po duna me heken këto naltë, kështu që po nërë pasaj po më rrugë shumë si ftoftë, edhe po duna me ro, edhe po flajt. Por që ta është i për marë për heki këto, këto Mi e kran edhe që tu një dy copa krosan i mora qështët edhe qështët definitivisht do të pëshuem definitivisht do të pëshuem se pësho që po thuaj se veç unë kam betun që po poj zhdo dit për vlog mas kështë që do të pëshuem 16, 17, 18 19 të këqyrim qak da do të kemi diqka as do të kemi diqka njësër është Saturday nëse blejmë diqka në atë tregun e gjërave të vjetra, po ma mirë mësë me blej. Shkak se s'po ti ku milion të gjitha ato gjëna, kështu. Qëto, krosona, du me qitë qëto, edhe, po du me, bu gati për me shiku një program tani, edhe po shkoj, dhe ma qësë pak pikat hunas, edhe po qësë, po runa, Po i bëj hapat gati, është gjasht e kusur, edhe po pregatitem, po e ndreqi edhe këtë dhomën krejt, po e reguloj, nëse vetëm është që jam maj lodhon edhe flaj, kështu që nuk kam tjetër që jam e zgat, jam shumë. Qëta e kemi dhejës edhe këto këtu, edhe jam shtë shkua, dhe ishta me dalën, por jam i lodhen, jam i lodhen, sepse tani kam më kanorë dhe sa para, edhe të shohim duhet të blej disa gjëna të cilët i kam kështot jam i ludhë po më dhejmë shpina edhe po na durë t'i kom akull, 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 akull dhe mi shku qështot edhe mi vo qështot qështot po na, okej kaq, nuk duhet të gjatë ma tepër është vetëm një video nuk e di pse filmova kështë që
Edhe kjo video përfundoj, ashtu si përfundoj, gjithë ju që i pëlqen videot e mia, bëni like dhe bëni subscribe për të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Ermasa. Kemi disa ditë pushim për me marrë veten, se jam pak si i lodhen, jam pak si i sëmur, kështu që pastaj për Marlet Eve, Marlet Day, edhe vazhdojmë të tjera të shohim, a do t'i bëjmë, deri sa të kryjm edhe këtë vit me vlogomas. Bye bye and see you next video. No, maybe tomorrow.